Të nderuar besimtar, muslimani duhet i lutet Allahut ta ruaj prej trazirave dhe sprovave, sepse ato kanë dëme shkatrimtare në fenë e njeriut, në mendjen, në trupin dhe në çdo gjë të mirë. Vetë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i kërkonte mbrojtje Allahut dhe i lutej shumë që ta ruante nga trazirat. Dhe i ka paralajmëruar shokët e tij dhe kush vjen mbas tyre nga dëmi i fitneve dhe i trazirave. Tek i sakti i Bukharit, Imam Bukhari, Allahu mëshiroft, ka përmendur në kapitullin e tij, kapitullin e sprovave, në librin e tij kapitulli i sprovave, thot: Fjala Allahut madhruar: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ruhuni nga një sprovë, nga një trazir, që nuk i godet vetëm ata që janë të padrejtë prej jush. Domethënë ruhuni nga sprovat të cilat kur ndodhin, kanë thënë dietarët, nuk godasin vetëm, nuk i prekin vetëm gjunahqarët, por i prekin gjithë njerëzit. Dhe më mbas thot profeti sallallahu alaihi wasallam të rishte vërejtjen nga fitnet, pra nga trazirat. Pastaj përmend hadithin e Ibn Abi Mulejkes nga Esma radhiyallahu anha, e cila thot profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: unë do të jem tek haudhi, tek liçeni im ditën e Kiametit, duke pritur ata që do të vinë tek unë. Në atë kohë merren disa njerëz dhe largohen prej meje. Atëherë unë them, janë ummeti im, do më thënë lërini. Atëherë më thuhet, ti se di që ata janë mbrapsur, do më thënë kanë bërë mbas, kanë devijuar nga rruga jote. Në fund të këtij hadithi, tabini i njohur Ibn Abi Mulejke, Abdullah ibn Ubaidillah, lutet me këto fjalë, thot: O Allah, ne të kërkojmë të na ruash që të mos kthehemi mbrapsht, pra në mos besim, apo që të mos sprovohemi. Pra, nga ky hadith dhe kjo lutje që Buhari ka sjellë në librin e tij, ne kuptojmë se konsiderohet devijimi i njeriut si pjesë e trazirave. Domethënë fakti që njeriu, pasi ishte i udhëzuar, fillon dhe merr rrugë tjetër, devijon pak në pak, pa e ndjerë ndoshta, kjo është shenjë që ai ka rënë në këto trazira, ka ngelur në provim dhe fillon e zhytet në to. Çfarë ndodh kur ndodhin trazirat mesin e njerëzve? Nuk përfshihen si stan vetëm zullumqtarët, ata të cilët ndoshta e marrin si dënim për gjunahet e tyre, sprovimin nga Allahu. Por përfshihen edhe të tjerët, njerëzit e tjerë që mund të jenë të pafajshëm. Dhe sprovat nuk i lënë më njeriu gjë për të thënë, nuk flet dot më. Dhe kur dëgjohet një zë, dhe kur flet një zë i logjikshëm, e mbysin kush e di se sa zëra të tjerë të palogjikshëm. Prandaj feja jon nuk është vetëm fe që tregon se si të shpëtosh dhe të jetosh në paqe apo në luftë, por dhe kur ka trazira, të cilat shkaktojnë të llovit madhe në mendimet e njerëzve. Dhe nuk i lë ata që të jenë të qartë dhe çfarë rrugë do të ndjekin. I trazon, e përçan unitetin e bashkësisë. Prandaj, nëse i kuptojmë mirë trazirat, fitnet, atëherë kjo na bën që të qëndrojmë më larg dhe të jemi më të kthjellët dhe të dimë se ka duhet të shkojmë. Prandaj dietarët tanë, për shembull Imam Alusi, në komentimin e këtij ajeti ka thënë, për trazirat kanë thënë disa shpjegime. Trazir konsiderohet lajkatimi që ti i bën gjunahqarit dhe nuk, pra ja bën qejfin, dhe nuk ja sqaron atij të vërtetën, nuk e urdhëron për të mirë, nuk e nxit që të bëj vepra të mira dhe të largohet nga ajo e keqe që është duke bërë. Kjo konsiderohet lajkatim dhe kjo konsiderohet sprovë. Prandaj, sipas këtij përkufizimi, për sa kohë që njerëzit e këshillojnë njëri tjetrin, paralajmërojnë njëri tjetrin nga rënja në gjunahe, dhe më e madhja prej tyre është idhujtaria.
pastaj shpikja në fenë e Allahut dhe gjunahet e tjera, përsa kohë që ka të tilla këshilla dhe ka nxitje për vepra të mira, për të kryer detyrimet ndaj Allahut, për ta pasuar rrugën e profetit alayhis salam, kjo tregon se sprovat janë larg asaj shoqërie. Dhe ajo shoqëri është në hajër. Pra shoqëria që e mëson fenë e Allahut, që merret me diturinë fetare, përpiqet i kuptoj drejt dy shpalljet, Kur'anin dhe Sunetin, siç i kuptuan tre brezat e parë të art, ajo shoqëri është larg trazirave. Çfarë po nxjerrim këtu? Një rregull se si të mbrohemi nga trazirat, me dituri fetare, me kuptimin e saktë të fesë. Dhe të dim se kush duhet dëgjuar realisht, kush është autoriteti meritor që ja ka dhënë Allahu meritën dhe i dërguar i tij, pra, që të flasë dhe të orientojë. Ata janë njerëzit e dijes, dietarët, të cilët i njohin trazirat që kur janë duke ardhur. Për këtë Hasan al-Basri, Allahu e mëshiroft, thotë: kur vinë trazirat, i kuptojnë ato dietarët, ndërsa kur largohen, i kupton ato çdo ignorant. Kjo do të thotë se dituria është nga mbrojtësit më të mira nga sprovat. E kupton besimtari se ai që ka dije se ka disa gjëra që nuk ndryshojnë, janë të pandryshueshme, janë themele të forta. Prandaj çdo lloj trazire që vjen e kthen veten e tij tek ato bazat e forta. Kush është bazë e fortë? Është fjalë e Allahut, Kurani, është besimi i saktë i të parëve tanë të mirë, akidja e ehli sunetit. Dhe janë dietarët tanë që janë të kapur pas këtyre bazave. Ata janë më të kthjelltit në këto raste. Dhe prej tyre duhet marrë. Dhe duhen lënë të tjerët. Përndryshe do të dëmtohet njeriu shumë. Që do të thotë se kërkimi i diturisë dhe marrja e saj prej njerëzve të saj nuk është luks, sidomos në këto kohë tona, të mbushura me trazira shumë të mëdha. Nuk është luks, është domosdoshmëri, është çështje jetike që të ndihmon ty të vazhdosh të jesh i qëndrueshëm në fenë e Zotit. Kjo sepse dietarët pra siç thamë njohin fjalën e Allahut, të dërguarit të tij, njohin ligjet e Allahut në tokë. Madje njohin shumë mirë se si janë trazirat, çfarë forme kanë dhe ku të çojnë. Shtohet ignoranca. Shtohet ignoranca me gjithë këto mjete të informimit në masë janë, me gjithë këto mënyra për të arritur te dituria do të shtohet ignoranca, po. Do të shtohet sepse nuk do të arrihet të kuptohet. Mund të ketë mësim përmendësh në rastin më të mirë, por kuptimi i saktë dhe i duhur do të jetë i paktë, sepse do të flasin shumë në mejdanin e diturisë. Po kush janë ata vërtet që ka pesh fjala e tyre? Po ashtu nga kuptimet e trazirave, thot Imam Alusi, Allahu e mëshiroft, është përçarja dhe kundërshtimi. Domethënë që po u përçam dhe po u kundërshtuam. Kjo është shenjë që sprova sapo ka bërë vend në mesin e një shoqërie. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: El jama'atu rahme wal furqatu adhab. Uniteti, bashkësia është mëshirë dhe përçarja është dënim. Është dënim që muslimanët të përçahen. Është një lloj dënimi, Zoti na ruaj. Hadithin e ka konsideruar të mirë Sheikh Albani. Allahu më mëshiroft. Pra, dhe kjo është një nga ato 3 lutje që profeti ton sallallahu alaihi wasallam nuk janë pranuar. Me urtësi të jashtëzakonshme të urtit dhe të gjithëmëshirshmit Zotit botëve. Është ngritur në një natë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe thot Khabbab ibn al-Arat, e kam përgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam në vetëm raste kur lejohet përgjimi, për të parë pra se si falej, si po adhuronte Allahun dhe ka qëndruar duke u falur gjithë natën, thot sallallahu alaihi wasallam. Dhe në mëngjes pastaj kur ka ardhur mëngjesi, nga rastet e ralla që profeti sallallahu alaihi wasallam është falur gjithë natën, kur ka ardhur mëngjesi e ka pyetur sahabiu, i ka thënë ke bërë diçka që se ke bërë ndonjëherë, flijofsha për ty babën dhe nënën tim. Thot, ju lut Allahut, kjo ishte një namaz i frikës dhe i shpresës, si thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe i luta Allahut, i kërkova 3 gjëra. 2 prej tyre mi dha dhe 1 prej tyre nuk ma dha.
I lutem Allahut të madhruar që të mos e shkatrojë umetin tim, siç i ka shkatruar popujt e mëparshëm me dënim shfarosës. Po flasim për popullin e Nuhut, të Adit, të Themudit, që i shkatroi Allahu i madhruar. Nga kjo janë të sigurt muslimanët. Elhamdulillah. Dhe ju lut Allahut që të mos u ahedh mbi kokë umetit tim në një armik të jashtëm, i cili do t'i shfaros ata dhe këtë madhafët. Dhe e kemi parë se muslimanët sado që janë luftuar nga gjitha krahët, përsëri kanë mbijetuar. Kur nuk është shfarosur ky umet. Dhe kjo është profeci e profetit alayhis salam. Dhe kjo ja shton besimtarit besimin. Njohja e trazirave, paralajmërimi për to, përshkrimi i tyre me këto detaje kaq mahnice, të bën të besosh, të shtohet besimi yt, se ky njeri ka fol nga Allahu, s'ka fol nga vetja. Ja ku është sot profeti sallallahu alaihi wasallam, a jeton më mes nesh? Nuk ka parë asgjë nga trazirat që kanë ardhur mbas tij, por i ka përshkruar me detaj nga mëshira që kishte për umetin dhe nga pjesa e amanetit që Allahu ja bëri obligim të përcjellte umetit. Amanetin pra përcjelljen e shpalljes. Pra na ka lënë në një çështje që është e qartë, si dita. Dhe të tretën thotë, ju lutem Allahut të madhruar që të mos i bëj pasuesit e mi të përqarë grupe që luftojnë njëri tjetrin. Dhe këtë thot nuk ma dha. Them këto që dëgjoni dhe i kërkoj falje Allahut për vete, për ju kërkojni falje atij sepse ai falas i madh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam na ka paralajmëruar nga sprovat dhe dietarët tanë kanë përpiluar libra dhe kapituj të veçantë, për cilat sot më shkujtuar një fjalë e shejkhut, një nga dietarët që kemi marrë mësim prej tyre, Shekh Meshur Hasan, Allahu i ruajt, thoshte dikur dietarët e parë thoshin, nëse do ta kisha unë në dorë çështjen e muslimanëve, do të caktoja në çdo xhami një person që do të mësonte atyre hadithin e niyetit, hadithin e sinqeritetit. Thot Shekh Meshuri, Allahu i ruajt, nëse unë do të kisha në dorë diçka, thot, do ta bëja detyrë që në çdo xhami të mësohet kapitulli i sprovave. Sepse ne jemi populli që meritojmë më shumë të kuptojmë se cilat janë sprovat, se si të ruhemi prej tyre, si të jemi të kthjellët, të përgatitur, të mos na befasojnë në ato, dhe si të dalim prej tyre në selamet. Pra na paralajmëroi prej tyre që të mos binim në to dhe të mos përfshiheshim. Prandaj kur sahabët e parë, kur muslimanët kanë pasur trazira mes veti dhe kanë shkuar kundërshtimet mes tyre deri në atë grad sa janë ngritur armët kundrejt njëri tjetrit, sahabët që mbanin mend më shumë apo nga muslimanët e parë që mbanin mend porositë e profetit alayhis salam, ishin disa që nuk pranuan të përfshiheshin me asnjë palë ndërluftuese. Kanë qëndruar mbyllur në shtëpitë e tyre dhe nuk janë përfshirë, sepse janë kujtuar këto hadithe. U është kujtuar fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam që sjell prapë Imam Buhari në këtë kapitullin e sprovave, ku thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abu Hurairas radhiyallahu anhu, do të ketë sprova. Ai që qëndron ulur në to do të jetë më i mirë se ai që qëndron në këmbë. Ai që qëndron në këmbë në to do të jetë më i mirë se sa ai që ecën drejt tyre. Ai që ecën drejt tyre do të jetë më i mirë se sa ai që vrapon drejt tyre. Kuptimi, sa më pak të përfshihesh në trazira, në biseda, në analiza gjeopolitike, që janë shumë të mëdha, shumë të koklavitura, për te kapaciteteve, ndoshta të shumë njerëzve, aq më mirë do të jetë për ty. Nëse ka konflikte në pjesë të ndryshme të tokës, të mos bëjmë gabimin e dyfisht që as konfliktet mos kemi mundësi të zgjidhim, por as unitetin ton të mos e ruajmë dot. Do më thënë, le të jetë minimumi të thot dikush një analizë të tij të thjesht, po edhe pse më mirë është mos përzihet, dhe pastaj me kaq e mbyll, nuk kalon më pastaj në mbajtje qëndrimesh kundrejt atyre që nuk mendojnë njësoj si ti, dhe të bësh
do më thënë zgjerues i rrethit të përçarjes. Disa prej rregullave, përveç atyre që përmendëm, është, më bëni Allah dhe vetëm një kuptim shumë të imët, por shumë të bukur të trazirave. Çfarë kanë konsideruar dietarët trazira, fitne? E përmend Ibn Hajari në shpjegimin e Bukharit në këtë kapitull, thotë fitne nga ana gjuhësore, që përkthyem trazira apo rëmujra, ka kuptimin e hedhjes së arit në zjarr që ta shikosh cilësinë e tij. A është i pastër apo është i përzier? Do më thënë që njeriu, një nga urtësitë e Allahut me këto sprova është që të nxjerrë në pa, ndoshta të metat që mund të ketë dikush dhe të ketë mundësi të arrijë veten e tij dhe të pastrohet që në këtë dynja të bëhet ari i pastër. Mos ketë nevojë për zjarrin e botës tjetër, Allahu na ruaj. Do më thënë, më duket pakujdesi e madhe që njeriu të harrojë, do më thënë, detyrimet që ka në shoqërinë në cilën jeton, më të afërtën, më të ngushtën e tij, për cilët do të pyetet dhe është përgjegjës familjarët e vet, veten e tij, dhe të shkon dhe pra përpiqet të ndihmojë të tjerët. Kjo nuk është gjë e keqe që njeriu t'ia dojë të mirën kujt do dhe të përpiqet, por çështjet, siç tham, nuk janë në dorë të popujve dhe nuk mundet shpesh popujt të diktojnë qeverive të tyre të bëjnë atë që ata duan. Prandaj atë që s'mundemi, kanë thënë dietarët, e lëm dhe shkojmë të bëjmë atë që mundemi dhe e kemi detyrë. Të edukojmë vetet tona me fe. Të edukojmë vetet tona dhe familjet tona. Sepse nëse unë edhe ti neglizhojmë vetet tona dhe familjet tanë dhe familjet tona, ju e shikoni shumë mirë se agjendat nuk ndalen. Agjendat vazhdojnë punën e tyre me programet e tyre të mirë përpiluara, të studiuara prej shumë vitesh, sa që kanë arritur të prekin atë që është nga shenjtëritë tona, familjet. I ngacmojnë me lloj-lloj degenerimesh, me lloj-lloj gjërash që nxisin zemërimin e Allahut dhe dënimin e tij. E ndoshta ne jemi të pavëmendshëm. Apo hedhim shikimin drejt brenda nesh, të shohim se mos po humbasim kapital. Zoti na ruaj. Në një hadith profeti sallallahu alaihi wasallam është ngritur një herë natën, prapë tek Buhari. Nuk mund të i themi të gjitha për këtë temë kaq të madhe, por do përmendim disa dhe të tjerat pastaj do të mbeten pjesë e kërshërisë së detyrueshme që do ta ketë secili prej nesh për këtë temë. Ngrihet natën i skuqur në fytyrë dhe thot subhanallah, në transmetim tjetër la ilaha illallah, mirë për arabët nga kjo e keqja e madhe që u është afruar. Çfarë ka zbritur sot prej sprovave, prej trazirave? I thot gruaja e vet, o i dërguari i Allahut, a do të shkatrohemi kur në mesin ton ka njerëz të mirë? Pra, në mesin ton jetiu i dërguari i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Është Abu Bekri, është Umari, Uthmani, Aliu, janë 10 përgëzuarit me xhenet. Janë sahabët. Si mund shkatrohemi? U habit gruaja e tij sallallahu alaihi wasallam. Ta po thot, do të shkatrohemi nëse shtohet ndytësia. Çfarë mund të themi për kohën tonë sot? A shtuar apo nuk është shtuar ndytësia? Në moral, në çdo drejtim. Çfarë ishte zgjidhja? Thotë zgjoni ato që flenë në përdhoma, pra gratë e tij, që të ngrihen dhe të falen. I orienton familjarët e vet dhe ne mbas tij që rrugdalja prej sprovave është që të strehohesh tek Allahu. Të strehohesh tek Allahu me adhurim sinqert. Në hadith tjetër ka thënë, adhurimi në kohë trazirash dhe sprovash është si emigrimi tek unë. Kanë thënë dietarët ashtu siç muslimanët e parë që vuanin në Mekë në torturat e pabesimtarëve, vetëm për shkak se ishin musliman, lehtësimin dhe strehimin e tyre ku e gjenin duke emigruar në Medinë tek profeti alayhis salam. Ashtu dhe besimtari, kur të ketë trazira dhe sprova, strehimin e tij e gjen tek Allahu i madhruar. Dhe tregon ky hadith se sa shpërblim të jashtëzakonshëm ka adhurimi i Zotit në kohë paqartësish dhe ngatresash. Po ashtu lutja
është nga shkaqet më të mëdha që e mbron besimtarin. Të lutet për vete, të lutet për vëllezërit e tij dhe me ata me të cilët kundërshtohet, dhe për gjithë muslimanët, që Allahu të na forcojë në fenë e tij, që Allahu të i rikthejë muslimanët në fenë e tyre me ikthim të mbar, që të udhëzojë atë që është i paudhëzuar prej nesh. Thot Allahu i madhruar në surën Baqara, fundi i ajetit thot: "Fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi'idhni." Pastaj thot udhëzoi Allahu ata që besuan, pra ata që besuan i udhëzoi Allahu në rrugën e drejtë. Pra pati grupe që u kundërshtuan, besimtarët, Allahu i madhruar i udhëzoi. Dhe Allahu thot udhëzon në rrugë të drejtë atë që dëshiron. Prandaj një nga lutjet që duhet bëj, jo Allah më udhëzo, duhet bëj muslimani. Thot Allahumma hdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. O Allah më udhëzo mua në rrugën e drejtë. Në atë që njerëzit janë kundërshtuar, më udhëzo para në rrugën e drejtë, me të vërtetë ti udhëzon atë që dëshiron në rrugë të drejtë. Kur ta bësh këtë lutje, dhe të tjera të ngjashme me këto, ja duash të mirën dhe ta bësh edhe për vllajin tënd dhe për gjithë vëllezërit e tu, musliman, ti do të fitosh, do të shumëfishosh mundësinë për të udhëzuar dhe për të qëndruar në fenë e Allahut. Sepse ti bën lutje dhe ke edhe një lutje tjetër nga engjëlli që është ngjitur me ty. Kur lutesh për vllajin tënd që nuk është i pranishëm, engjëlli thot amin edhe ty. Dhe kështu ti je i pari që fiton dhe bëhesh nga ata që qëndron, jeton me zemër të qetë. Edhe është nga shkaqet e jetës së rehatshme. Zemra i qetë, sa do të kundërshtohet me vllajin dhe musliman. Ti përsëri nuk e urren. Ti përsëri ja do të mirën. E do që ai të udhëzohet dhe të udhëzohen të gjithë. Do që ai të hyjë në xhenet bashkë me ty. Elos Allahu të na përmirësojë, të na ruaj nga sprovat, të na bëjë nga ata që e kuptojmë fen ashtu siç duhet. O Allah na e tregon të vërtetën ashtu siç është e vërtet, dhe na bëj ta pasojmë atë. Dhe na e tregon humbjen ashtu siç është humbje dhe na bëj që të ruhemi prej saj. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.